Po, Eksela, mirë, unë të falenderoj paraprakisht për gjithë këtë raportim, ndërkohë që do të lutesh reagjis të na sitë edhe njëherë pamje të gjithasaj të momenteve që kanë... Teksoj edhe diçka? Po, pa tjetër, po, po. Më bëhet me dije nga burime, nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste dhe antarët e komisionit se po shihet mundësia që mbledhja e komisionit posaçëm të reformës zgjedhore të bëhet në një tjetër sallë. Pra ajo që unë komunikova dhe pak më herët, Partia Socialiste po shikon mundësinë e zhvillimit të mbledhjes komisionit posaçëm të reformës zgjedhore në një sallë tjetër brenda ambienteve të komision, brenda ambienteve ndjes të kryesisë së kuvendit. Pa. Mirë, ja, të presim të shohim, ndoshta të japim pak kohë që të kesh edhe një informacion më të plot rreth asaj çfarë po ndodh. Nuk e duan reformën zgjedhore, tha Damian Gjiknuri, bashkëtari i Komisionit të Reformës Zgjedhore, vetëm pak çaste më parë, ndërkohë që është larguar nga ambientet e kësaj sallës që po shikoni në këto momente, ku duhet të mblidhej Komisioni i Reformës Zgjedhore, një komision i kërkuar vazhdimisht dhe me insistim nga deputetët të opozitës për të bërë ndryshime të reformës zgjedhore, ndryshime të kërkuara nga të diktuara nga vendimi i gjykatës kushtetuese, të kërkuara nga opozita, por edhe nga raportet e OSBE-u direkt për zgjedhjet e shkuara, por me sa duket ata sot kanë bllokuar edhe këtë sallë ku duhet të zhvillohej ky komision, ashtu siç kanë bërë edhe me komisionet e tjera. Shohim aty edhe deputet të tjerë, pam pak çaste më parë Fatmir Mediun, ka qenë një nga të zëshmit për domosdoshmërinë e ndryshimeve të reformës zgjedhore, por sot i është bashkuar grupit të deputetëve për të penguar zhvillimin e kësaj mbledhje, ndërkohë që duket se opozita kërkon me patjetër të ketë bashkëtarin, postin e bashkëtarit të reformës zgjedhore të ketë ajo. Presim të shohim se çfarë do të ndodhë më pas me këtë komision, nëse do të mblidhet apo jo. Kemi parë edhe zotin Shpëtimi Drizi që mbriti pak më parë, i cili ka deklaruar më herët se do të marrë pjesë në punimet e komisionit, por me sa duket është pamundësuar edhe puna në këtë komision të reformës zgjedhore. Është mbledhja e parë pas një kohe të gjatë që do të mblidhej komisioni për reformën zgjedhore. Të presim të shohim çfarë do të ndodhë në minutat në vijim, kur me sa duket po kërkohet edhe mundësia e gjetjes së një tjetër ambienti brenda kryesisë së kuvendit për të zhvilluar mbledhjen e komisionit të reformës zgjedhore. Të shohim nëse do të mbahet apo jo. Pak më herët, rreth orës 10:30 minuta, bashkëtari i Komisionit të Reformës Zgjedhore, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Enki Leda Libea, i mbajti një konferencë për mediat ku edhe një herë ngriti domosdoshmërinë e ndryshimeve për reformën zgjedhore, sa i përket propozimeve të bëra nga Partia Demokratike, lista të hapura ku qytetarët të zgjedhin përmes votës së tyre se kush do t'i përfaqësojnë në kuvendin e Shqipërisë dhe jo në bazë të renditjes që çon kryetari i partisë, për të dhjuar me votën e diasporës me Shqipërinë një zonë elektorale, pra që çdo vot, pavarësisht se ku hidhet, në veri, në Shqipërinë mesme apo në Shqipërinë jugut, të ketë të njëjtën peshë